do të shabat në vjerë mirë që të kam këtu pranë edhe jeni njerë jashtë zakonisht të njohëtun për shumë sene, për fjallë durta, për fjallë burnie, pra ne kësha pas qef disa fjallë, disa kështu tregime populore që i keni gjarjet ndryshme pajtimeve e kështu me rrët. Mëndësisht, urna. A, këtu? Po. A pëse të drejtë gjatë të po hima? A, të po. E, po. Valohi dhe vetash, si që ki pashko njonin e hët, njonin dhe kur shka dhe hët, a bedate mire. Unë që të këmë kërë që po a betë edhe po pëlla, dhe të folë murë, dhe të pashra zhutin këtu, kjo hët për dejka dhe pas fjallë, kësa i hët e këzja zërë me gjithë, se hët e pas ka venin që duhet me ditë që me folë, duhet me ditë që po thullë, duhet me ditë me ko jetë u nejtë, dhe që ata se i shkën pashku në atë hërën e bëshme, asa Prishtinë edhe Ramadan Shabonë edhe Azembeta një marim. Po ku shkujnë, atje shkujnë, po ka shkujnë, e gazetori tha po thët, kini menë, dini ku pohini, dini që pofulli, ka shkujnë, thurë kush me prithë, unë Ramadani, thët një jo po konë mirë Azembeta me prithë. Thët jo mërë, thët, Azemi është tira, për kumë kryqë. Edhe njënë Azemi, thët jo, për ata në du që pri june. Prinë, thë Azemi, për kurhin aty ungjën, janë rrujnëve në tënëve dhe një meshëm aty ungjën, e thët, e Ramadan Shabuni, thët, thët, sa herë desnijeri. A edhe diti që tha, e bere janë rrëven në tënëve. Një i meshëm aty, tha, po i thët burra bre, për me të unë që kryë veni e me të fulli, me të asishtë të Ramadan Shaboni. Për geografia, historie, politikë, të të hasa Prishtina. E për me të burra shë maturdineve që i ka postë të Azebeta. Qështu Allah, i fëllëshin këtë në heret, i dhe për natutën e këtë në heret të mëshme se me konë në da të nejtë, e me posë me konë me bua Allah, sen ma shërët nuk o ndjetë, edhe me posë i gutë për bashkë, se pe posë i gutë për bashkë, edhe lafësu i gutë. Se njëri sitë për Allah me dikën, me mbiu ka lojnë i punë, pësë me di që po bujnë lafu ti, e me ditë atë shë që i kije, baja gjesi shë që ajso kërku, vletë, vletë, po ta mërmenja së so ka hëngë. Ta shma si ta mërmenja së so ka hëngë, do t'i bu nalë pak mu kujtu dhe me i thonë burë bre ku pota. E thash ku pota i bavaki se di, e so që se di, najt i mësar që t'fry mu. Do t'ot nuk a qenë? E lehat po, lehat, mu am betë rëk t'i tërgune. Se si mështjenë që i kanë thonë do t'me jes me tre vete, di me t'knushmi, me t'gushmin edhe me t'provushmi. Se këto kanë meselit vlo, se kem një venën pejt, kom kalzunit vome, ku shkojmë aty të në lidhe që të trija, do të me i full maspore, tha do të mund që të ti të hëgja. Tha se hëgja rrinë tri ditë këtu, ku shkova, këna si besh të atë kua, hajde posë dhe tha folë diçka, tha shpo që të trija që ti kalzua, tha shki pa honë joni, të biri që ta tre gjoj me jes me ta. E thash është këtu për me folje me asish, po duke më kujtu shumë, mirë djerë fjallë pej funit borë, këtë me qitë pa da për nëzëven. Se si mësë të ngëj, se të ngën ajty, ti pa di ove akia, ta. Se më ka bova akia, ti me shkuj që të fare, ti ka pak një këmije, ka pak një venë kemë. U zhëdhi në Lipjan, që ashtu një farë probleme një okishtë, anë u duke me shku atje, po, ajta shi kish posa ta kretor të vetë, na të u të knej, u dojshin me rapa ta dhe u duhet me pleshnu më ty me ardhe sopi për tash. Ajdioli që e lëshej ka tërëm, ish kajl me lëshu pak për jo bashkë për i me. Për tash aty u duke jam me thonë për ja jo, thash që ta mërmenë e thë jo dhe për jek du. E tash i kurerë dhe aja ty dhe për pleshnu i thë duhet marru me këtu.
ja thot të i biju, i thot që ta mërmen, ja thot e ki njët me qu, kuh me qita jo. Thot ma shas zotin me qef jo. E thot u kryo, thot ti të mune shmejec. Edhe, aj tash për i vet, aj krentare aty në Vlaznine, Bob Six, kure keni dhonë ju këtë qika e nikon ju këtu. Thot jo, Allah, thot si nikon. Thot për kure keni qua fjallin, thot aj nikon, thot jo. Thot e qysh, thot këtu s'kur gja, atje qa quat ju. Thot veç u bo kjo pun, thot veç e... Thot 10.000 evre dohet me, thot ja 10.000 po, por na nuk vjen shojt. Dhe që aty të nuk kështë qitë puna edhe edhe sopit, po vjeta i shka, thot, ma i na jemi arme e marrë këto. Po kjo e njeve vetë, thot, jo. Ju duhet më marrë në rëko, Allah shtesën aty u bo mirë. Me gjenë që njën e me gjenë që kuptën, e din gjonë ato ka laj me marru e punë edhe ku të shkojsh diku. A, kur të më shkojsh si që ki për gjitë një unë i për në kje, thot, i thot, gru shko gjithë me se po shkoj në malë, thash e shko në i thot gru shko tjo bre gjithë me se po i malë do të ishat vjetra. A i dhe i në gjithë ploka, po i kipa në gjithë për të prapë e ti. E shko ploku i me i thu për ploki. Kur këshyri për të prapë i thretoj ploku i për këtët poja, poja, thot qka miri. Më shko ditë me i gjithë me. Dhe t'jo shumë mirë, dhe t'i qam thire. Dhe thira, dhe t'me t'kallëzua, dhe t'ky me ngri, ky me nolë pjetë përzë. Edhe kjo ta shosh kryesure. Me posh me ko me bo lafë, me posh me ko që t'ngon i n'gon. Sen ma shire t'u i ben ko, po ta shvje që po t'ngon kush moson. Edhe kur t'fëllsh me dikon. Dhe me... E sheh që nuk ma e fje që po thëtë. Ko gja sofar kesh me i thonë kohë që është po thua ti miro. A je po i vje pak ma, a? Ashtë. Me i thonë tyre këtis, vet kohë që është po thua ti, e ta shaja fje që në kohë kush më son, për zote e dhe bovë se kanë lu puna largë. E me qita telefone, me qita u prish e sopi, u prish mua biti, u da të shku, u da Moskon. Me bo me thirë të dire, di që bo zëlla pos në i deka, në i diska se kush dirë së rretë. Plesh se të trip deke i për gjodhe, ku shkuj në shëshnija. Edhe mos me pos pare në kafer, du me jasë ki shumë homër heq, i shumë marë për shpije, i ka shatë buk t'i ku e kishë vetë. Edhe bo zëlla me dekër to, ku marë kretë jetim, për kretë sa të dyja dzutit, po lidhë i është beton në skije, se për ku të lidhë e telefon. Po pasha zëvë. O, da në drumë. Se u konë një faru ju bisi atë të tune dhe vjetu i këshi aty. Po kur vjen aty, një biri kallë dhe ke thahi në u dëthë edhe po më thët, mu ba thët qëtë një kaj kafe. Dhe kur ja u qita unë e kafe të drutë sjerë kësë aty, tha, po i thët aty i naj bomba, të pse the që është duhe shtë që me i posë 5-6 i pi mrenë. Tham shtine me hijan e i thëtë se jëmë kënë shku, tha në vend që shtu, po kur shkuva aty, tha po më thëtë qitma një kofi, tha i thash qitma. Tha po i rosh pishmon që i thash qitma, tha se kur e mërë ta komin aty, bludën the këthejnë kreth e gryke me ljumë se s'ki posë. Bej atëheri, tha, nuk i thom kërkuj qëtë, ma po që është durë, se di që është i ka punë të aty. E atëheri u konë skom, ja vebi, po u konë knasija, u konë muhabeti, u konë lofi, e moj tulli që e libori, tulli takomi, tulli asimësi, një fërë këtë të në ngojshin. E, po, ishin kërshku dhe më safirtuaj, tha, po kërshkujnë aja ty jo. Edhe unë gjënë pak e qëonë, dhe t'ja, ja, ta qëonë e morin e këthej intervjesën aty. Të ljugë dhe i qesin aty dhe i zilomën në algaza qaj dhe jalon fitilin në njëskejt. Po kur jalon është aty dhe dalin. Kur vjen a i plakua i zët i a i shpis, dhe ta ke kushtet dhe i ken filionin me sa filionin dhe veç që një i mund mes ta ke kënqu. Po edhe këtë dëgri hinut kur i
lojve leotër vesa këthyr, ljuk të aty, kur këthyr, loma, dhe e zënë ves pak drita u të nke. A, thëtë pas vetë kush, pre, thëtë ha, dhe të pas kar pas tjetë me bujtë. Të pse, thëtë se tërvesa këthyr me ljuk, edhe ditën nuk dhe e zëtë loma, por natën dhe e zëtë, thëtë e pas kar pas tjetë me bujtë, mos në pakesë, të që ka ka kanë bo qysherë, qysherë dhe sapi, thëtë e bëllë zhejkë për mjetë. Po, për shazivit. A, bina Khalia, mi ki posë dësë një gjemshalin, këtë ishë njohën, të atë kërën e mësë, me i vetë 3-4 vete, e vjen a i tuaj. Po, kur vjen, sënë dy e dëzotit në të ki posë. Edhe që u të shko, i për cjellë, po qaj për cjellë bozma, mës vetë kush edhe i në të këta, pishuhin bozma, thonë Allah i le, në të vetë t'i shka gjemë, bërë thotë qëfar problemi patë në shpi me djela me grua, më reko qa patë në shpi. Thotë pasha zëutin, thotë se në vjetë, thotë ja, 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 thotë t'i shka po, thotë po sa hini e erë dhe thotë në rove tjetër qere. Thotë më shtitë për më kalëzo, thotë se në gjallë në pasha zëutin, as shqiqera, as kafa, as doan, as sen s'pata, thotë e përqata. Thotë ja, e tash, dhe tina, dhe të më kalëzohë në rëmë qënë tona janë, i kom i zetë gurë që qëri, bljullë kafe, një të neshe mi e në grytë, tona janë, dhe të merë tjetër hesope, tjetër qëri, dhe të e më rëgjimë, dhe të i ke posi qënë vena me nejte me bujt diku, po të ti me nejte me bu mu abet Allah, tu një therë kishëm ka përcyjët, dhe të lidhe me qëta, e pe atëherë thonë në metë e zëja shpisë do të me konë hajneshë. Qysh hajneshë e zëja shpisë? Pse kanë thonë të gjenja e mesë që më rujt dy ljumë kafe për rej faqezi. Qysh për faqezi kafën? Dhe se më ardhë aji që i pabur rajsit deltët s'ki posaj farqenja as kafës që tërë. As kafës pat me pi, ki maru e shkretë. E pe që atëherë në metë që e zëja shpisë do të me konë hajneshë që me ruhe. Për ne i poslak të fërte, me stri të tyrën e qaj. Po pasha zyvëtë. E që shtu vebi për dorisa. O, po tash së të pëdinir edhe ka, se tash i boj men, i boj men doa, di që ju në kunë në kërën e mëzme, se edhe tash ka pëdollë, pa atëher ka posë edhe atëher bëllë, ati. E na i ke posë dhe një, pa së ta nësë që atë. Edhe u enë që i pleshën atë kërë, edhe des një atje shkojnë tërë, me po, po kur shkojnë, aje ki palun i vlo budon. Edhe i thunë, nërë të aje bëthët, për një kamisht të të hëngën 12.3 që në mëtë punori, ki paroj kamisht ka heru i lëmë. E, mirë, po, thët e aj, pak i rollë edhe hajde, hajde, këta kur shkojnë, me po, këta edhe i, thët, e të është bëhë djolli tine, enën e vinë të na, ta edhe një hojra u kone moj me në mirë, në ka rrimë në të kohë pashë, pas darë ke pe veti. Dhe më hojrë brej kujna u kone kuj sofi, a i e ki folë që ta. Po që që i beqë, që më i thia, i banë, tha po, da i jemi, po me këmë posta ato. Po, a tha po. Tha sa mos me thonë halku që i kohë e shta në ucinonën vejushë. Dite ti shka thajti. Edhe shka përnaj, shka në bleni kur banë vështëri dhe ka vinë me një cecelis. Edhe i bjen ka dyrët e tinë edhe ka vjasajt. Dhe pasha zëtën, dhe rejnë jo me thonë për burë hajte, për pasha zëtën e këm i gru për voqët që zi ka musafir të dhësë. Dhe tjo breja, bëzë Allah me të prish punë në nukë. Dhe të përshkotu që atë dyrë që atë dhe të një farë në ziri. Dhe të ajtë po më apë, tak, tak, deri, e në pësihin, kjo edhe tash për i kalëzë. Dhe të pasha zhjo të tjerë dhe bërë me hojën, dhe të qishtu, qishtu më tha dhe më dhe bre. Dhe të që të t'i kishë i grua për foqët zizë. Dhe të pasha zhjo të nëso për foqët zizë ajo hishtë, dhe të po, ajo ka posë, ata thët që tash na duhet me thirë ato, a i vje këtu na i boj muhabet ati.
për që atë e ka posë, se ka posë që ka posë. Më bre, tha, më dhe bre që më tha, pa i ka honë që ashtë të tha, po ata së kërku. E ta shaj hojra ku im të kjo dhe bi 6 vlasni. E nisë një bunor, po kërë e nisë atë bunor, posh me gruë dhe me djallë, kërë e qëjtë 2 metrë, do fke që kërku. Ta shpe i bojnë lafë, kush me hi me rëmi. Thët gruja po hi jo nëse po i duhet në duarve, ka që kërku. Hena ja, po kur hena ja, erë tha, da e bje filion haqia, sa e ki që dorë, dhe po na marë, tha. O, marë, pas, ko ki jarë ka, tha, te kom një mikë pej bëllepojse. Grune ka posë bëllepojse. Ja vytë të të që dorën, po na marë, tha, gruja, si folë këtë bunarë, ku pej folë e burë këtë. Dhe të lethe se s'nien. E la, tha, po i nëzër, dy sigore ja gjohën bunarë. Ta bile dy sigore pja që qo pasha zotin se pi. Edhe shkoj në utë këta. Ko shkoj në krujem nej se delja qesi. E këthejnë bukën kur u kone e ku edhe. Aj nalë e nuk ha kruja ty. Ha mëre, nisi a thët jo, për qysh mja njës parë dhe miku. E kruja ty e di. Po nisi a se si o mosh për to heq më ti nash bjen ash për zbje kur t'vje hajt ruaj. Betë që tha janë njësi dhe t'u kujtu e di. Dikur tha mos pa, mos dhe të vëllohi që soja që i të cigaret ti. Dhe se që kjo ke. Qështu dhe mi për dvëri që në të kërën e mëshë me kaldojnë. Ju ki pa nalë, i ki pa lëshu një unë i gruën, për kur e lëshë, ki po së aroma tërë. Kur njëna i që ki morë, po i kalzojnë, i thonë, qyshe ke morë gru në filon, i thëtë se pasha zotin i ka honë me shku kënë zbëkur. Edhe tutët a i elshën. Kur elshën a i shkret, shkujnë mi që dëslonë me i bor i gje, që mere bre mëse lese gjuna a i rëbe ka mojt një javë dhe të ljus mërila. Tukat u tutë që pja për në i shërre këneja në e thëtë e mereru. Kur tha s'flet, tha vebe, as zhe, as barë, tha pës po i n'gërë. Bjanej, edhe sheqis po i qkoqen, po qa bonaj, e qëtë poltën krahve, që li borin, në gjep e shko në vici. Edhe i rësho, në vici mas dira ti, edhe vjenut. Kur vjenut, e mërë që li, i thëtë ku, në paskara një njipi, i thëtë atje ku ju më konë, shkën e mërë, për kur e mërë? Thëtë bopë, thëtë që shkonë ku duhe, aty të defshive, hujdijë, nëjse bopë, nëjse. E mërë, thë jashti sigore, thë, në që li borë, thë e thënë mjë dizdisi. Edhe kur e thënë mjë dizdisi, të gjurë mas dere, i bërtasin thunë qysh me sa men për e thë që i kifshin një si shkon ku duhet e sjela ne, pja ne. Të e dishin thë, po ma shumë jo. Dhe mërë burë, thë, për mu kalëzu drejtë se të s'pi mërë një veshtet, kur e bëj men ku kun kë. E me pitu hënë tonë, e përsot jëmë gjallë të ube kisha. Edhe u pretatën e morën veshtet që sa e fije, që dhe mos nuk zgatër mani. Se kur plakësh, e të rallohesh, asishe, se lidhe me që taj shko një plak, në atë kohë edhe duen që i furtë dhe ljohet të të bjë nërhit, kumë dhe që ti posta që i ati. E pinë të hanë aty, e rrë që arrinë edhe ljohet dhe të shkojnë bje, në atë kohë të napak, ku shkojnë bje në aty, ku shënë e sa atë arrinë, i delë knapë edhe, këqyre në gjepa si ka atë takomin kur gjallë i ka arru atje edhe i bëbrimaj. Qka u bo bab, qa u bo thët po që e gjithë thët i kom arru e thët atje në rjetë ku dhe ku kefshin nejta. Po qa për i bëbrim thët që shkujt një marëm na. Thët jo djallem svidin e thët pse thët se s'ko këna met me shku mu me pleshtu e kërku. Se mas i kom arru aty s'ka këna metë mu për me shku t'i ku. Po vëllohë që shtu ka pas atëherë, ka pas. Edhe ajo që i ki pa kalduaj që thunë duhet me analizuën ashtë jenë
që din, është që s'din me i adhon tja ta ta që dijen thun, vesh a i pa buri, sa i që buri, a i dijen duhet mi qitë, mi morë, allë ku në morë të kush. E a i që është pak si a si, a i nuk e qete, dhe vesh e man veti të këtuk në një. Po qatë ki është dije, që ta mërmenja, që ki dije, që të nështë e për cjelaj dhe e shtena në gjep në i farë fjoli që i vyrë. Dhe në jo që si vyrë në e së më rëndësi se këtë në erë në të arreshin kretë dhe kretë ku dija tha për su silke. Tuja që i ta i këti, a i këti. A e dhe tha jak pas ka pa thonë një, si kuru me thonëve bisë, mos jale për gjeja tjetëri. A edhe shkoja në erë në usë dhe për shka për në këtë, i erë shtirë që i erë shkelis ja qiti. Qatë vjetë fshirë, thaja ka dhe kashtë, dhe tri vjetë gjimë. Edhe buon tu, vlasë dhe lo, dhe unë kush bre me shka kijit, që shkijit dhe sen vjetë dhe s'kam në kërko. Po a i ty, në aja aty, po i në go. Dhe tjo bre më sishë në zahmet dhe se unë e ja kumë kohë. Se bre burë, thët mja marë qofë, shqyve të tri vjetë. Thët tash pleshnën e ju. Thët qështu, qështu filon kohë, qështu ma ka po, qështu knej. Shumë më garon, mos ma leku tine, ja që i ti kjetë. E tash pleshnën atë herë, thë e punë vendimi, tri vjetë mja hi këtë honin. Se ka shkel njerë, për që ata duhet njerë, se... Se kursu e dinve bi panis me full, qka din? Kësht një aban gjellakjan, kësht tjesh ku tjesh, nashta atia mazdera, tikun atikun, kur pa e morve, e sopet të tina, ka për hek, ka për deli, qësht për tërsi, se me njeri pak, me nejt mirit, ti me shka mirit. Ku gjatorin me gjatorin, ku me kirë me kirë, ku me fojde me këtu krejta i kuatu. E qatë si të prekshta në qatë i njën. Sa i shumar me këtu burnise, pleshnise, me gjinë. Edhe më në hetën ve bi njërin, a ka posë unë. Mire dhe njërin kuhë të uc, dhije që i ka di shka, mësë kuhë të uc, sen për një në ty për posë. E si edhe? Skjatë aji. E në kohë kuhë një uc që i ka në gu di shka, ka morë vesh di shka, e kohë në i fjallë në kuhë në njëse. I ka majtë me në pi pleshme, pi të në të qështë. Në atë ku në bëshme, në ishe më t'ja jëso. Pas njuhte, e pa qelje dhe pashtit, që mërë shumë telefon të në ka rrimë, nëse li më bronë që në ty. Kur erë njërë pjesë aty, sëllë, sëllë, erë ma, u burë, thë mësien të filionit, thë po, dhe po mirë u botha me të vetë, thë po, qa që me e që më thë dhe me thë ndisha me të përgjelë. Pa të s'kenë qasë rënë, po ajë kurse dhja në rënë. Thë burë për e thë e këmë zonë i rëpë që dy vjetë e më ka marë një unë i aty. Thë që të mërmenja, thë që me po thë po më thunë, i ko dy matë mira sa a jë, thë të gjëpja që tu qka. Thë shë qyrë që se ke marat në zonë, thë. Dhe që a i thajë. Tha për edhe malë këmë që u shumë, tha punë të mire në qef isha në të një kesene dy vjetë, dhe të që ata malë që është me morë, të është me aty që është me ndhirë. Tha dhe të thë asko karonë, tha në dish që të mu të që e nëve. So që s'ta merë në urejshme, mësë janë e bëja gjësë jëmë bosh për ata orë. Dhe mu go aty e në, dhe që ata më një prunë një atë fare. Sa e rë njoni i ditë ku më kam duhet një kohë, ku më dhëti një qështë të shtë të dhjera ku në kanë një beshet nështë të duhet. Thëm hajde i mrena, tha së kom fjallë për me i mre. I ditë ati shka shka këta, i dullu që ati në kohë, dhe me e një kërë dhe Allah, dhe qështë të shtë. Në djonë bra, ku jesë me i si këtë e mën të të qështë të. E që i ka është në rëndë një se po që e të zezë, që është më të zingër për qamë të më, po që e të zezë, të më jo për e kjo, që është me dalë pak maj paq të këtu, e mëra në vendin në një dhe cilin, për bronë që ta,
dhe është për burë të mëshë për burë du pa tonë, me thonë burë për ja hajde vetë, ja që më imë si temi. E berë të rubi, e letë shkë rubi atë jema rëthmi në shpitina që ti kështu me gjimë, a shë më të vjehë sopi me të po ma, a shë asërë të thamë një rëpia nëse që shku me sa pas mori bjetë. Thash më ishme i bodu ba to, më tash më me dita. A të përgjigjët a e përgjigjët? A përgjigjët a të përgjigjët, që atë është punë, një se tash të dhe o përgjem. Shumë rost të ko që vë lohi, më përgjem për me njeri verën, me shmet pa njeri kur. Po përshë asërë. Ka pos fjallë atë në vetë, ka pos ne, ku pos tre pizodartë, atë nuk nashë shumë në të vëlla. Pile se arre i fjallë ty në kur, ka arre i të herë, aty edhe para dyjërve të po dohën puti. Ish nga 50 vjetëra, ljargude, kur për vjej farë plonë ku asajtë. Që shëni burra, para zhjë. Dhe të bura bre, thë du ne jëm i kohishit, dhe të jëm dalë për gjyftë, dhe kam buga i reton, ka pak, dhe të jëm lezëm për i konak sonë të një. Ata dy me gjellar të nga të jëmë për një. E po i thët, beha Rahmet i po shmirë, të thët, qëre bre burë, dhe tre jëmë këtu, dhe tre të kemë ka ju, ka i kohishit me kemë. Dhe të pëspiljom ata, dhe të pëpëtu dy, dikuj nga të gjithë shtirë me thumë që të përbim përë. Dhe shënë i moj di, vesa erë, të të njështë dretë me të hija, di maj vesh, maj bashk, maj përcetë. Pësë u selë kaj të këshirë këto, të këshirë këto, dhe valoj të që këtë. Dhe ja për të loja po shojrin edhe në masti. Dhe shë shku bujtë, nejtëm të i kushët i sante. Ka posë dhe farë, fjarë që më tonë. Sëm fjallë, po me të me thonë një të mdhaja. Mdhaja janë për t'i kone, i kam thukë dhe në shumë interesant se a i ki pas një unë i tre djelë dhe së përnëshit dhe i dhejke së përpërnëne anë i të gjërë bre djelë me më guvë më ju e ti shka me po thëtë ha kur më zbëllazë me i thonë ju kuj për në morë i dhe që pa për në morë më së përthonë ha E, tha tjetra, tha shkoni vetë ju heret në orë, hodhë ku të dy. E ti zbëllazëm, po ti shko heret në zënë aty e ti. E hodhë ku ka t'i në sve, të dojnë ty për në morë dhe u kryje, ti s'po s'po thunë hodhë ku. Po ata se hongëshin nësë heret të zvunë e ti. E ka posë do fara të rjerë.